pas publikimit të rezultateve të exit pollit si dhe informacioneve nga komisionerët e vëzhguesit në teren, partitë politike në vend filluan festën, duke pretenduar rezultatet më të larta në këto zgjedhje. Kurse pas mbylljes së votimeve, rezultatet e exit pollit radhitën koalicionin PAN si të parin me 40% të votave, lëvizjen vendvendosje të dytën me 30% dhe me 27% koalicionin LDK-AKR Alternativa. Nga këto rezultate dhe numrimi i vazhdueshëm i votave nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, e para që filloi festën në Gjilan ishte lëvizja vendvendosje, e cila po kryesonte në këtë komunë. Aktivist e simpatizant të këti subjekti umblodhën para degës së lëvizjes vetëvendosje në Gjilan, ku po priteshin nga kandidatët për deputet nga radhët e këti subjekti. Sa i përket rezultateve në komunën e Gjilanit, edhe pse nuk janë tërësisht të kompletuara, tani më fitoria është e sigurt dhe është një fitore bindëse në krahasim me dy koalicionet të tjera, kështu që të gjithë aktivistët, antarë televizë, vetëvendosje, po bëhen gati që ta festojnë këtë fitore të cilën e kanë merituar qytetarët e Gjilanit. Duke brohoritur, aktivistët defiluan në rrugëve të qytetit për të zhvendosur në tubimin para teatrit të Gjilanit. E festa nuk mungoi as nga simpatizantët e Partisë Demokratike të Kosovës. Ndërsa festa para teatrit nisi me sulle dhe tupan e nuk mungoi as flamuri kombëtar. Para të pranishmëve, kryetarja e këtij subjekti në Gjilan, Besa Baftiu, i uroi e para qytetarët, duke thënë se me fuqinë e votës, Gjilani dhe Ana Morava dëshmuan se duan ndryshimin. Gjilani, Morava, e duan ndryshimin, këtë e thanë, këtë e vërtetuan me votën tuaj, sepse vota është ajo e cila ju dha lëvizjes vendvendosje që të ndryshoj Gjilanin. Gjilani do të ndryshoj, Gjilani do të... Ndërka qefi i shtabit zgjedhor nga lëvizja vetëvendosje Ismail Kurteshi i uroi qytetarët e Gjilanit për fitoren, duke u kumtuar rezultatin e disa fshatrave. Urime fitoria Gjilan! Sonte kena fituar edhe në Lofs, urime fitoria Lofs! Urime fitoria Crnic! Urime fitoria Livoç, urime fitoria Bresalc, urime fitoria Livoç Jefër, urime fitoria Vërbice Zhegovse dhe Vërbice Për këtë fitore të merituar janë të gjithë qytetarët e Gjilanit e veçanarisht aktivistët të cilët që 12 vite punojnë pandër prej. Të entuziasmuar festuan edhe qytetarët nga të gjitha moshat, e disa nga ta gëzimin e ndan duke u prononcuar para televizionit ton. Kjo fitore qytetarëve, vullneti qytetarëve, e ka një shumë të gënjym me pushtetin aktual që u konën, e ta shtu të ndryshime, që ndryshimet kanë dohë dhe që... Ndërsa Skender Isufi, i cili kishte votuar për koalicionin PDK, AAK dhe Nisma, tha se nuk është as pak gjeloz për rezultatet e arrira të lëvizjes vetëvendosje. One nuk e mësheve, pe fillimi kom duhet për aleancën, po as pak s'jam gjeloz për vetëvendosjen që e meriton. Po qeverin koalicionin ma së ne banjë, pa vetëvendosjen s'ka s'besoj që këtë do të kejnë dishka. Festa e vetëvendosjes në Gjilan nuk la anash as fitoren e kombëtarës së Shqipërisë në futboll 0-3 ndaj Izraelit dhe këtë e festoi në ritmet e këngës Gjamadani Via Via.